Mirë që folëm për turizmin, duhet të pyesim edhe për kohën, pra a do të jetë një verë e nxehtë ashtu si në vitet e mëparshme. Për këtë arsye, për të diskutuar, pra kemi në studio meteorologen aty si në Tanja Porna. Tanja, mirëserve. Përshëndetje. Tanja, na pret një fundjavë e nxehtë, termometri do të shkojë deri në 30 gradë Celsius. A nën kupton kjo fillimin e stinës së nxehtë, pasi në fakt pritjet e vërtetë këto vite të fundit nuk ka qenë një stinë e nxehtë, por ka qenë përvoluese. Kështu që mund të themi që filloi i nxehti zyrtarisht tashmë? Po, në fakt jemi vetëm 2 ditë, në mos gaboj, nga fillimi zyrtar i stinës së verës dhe papritur që të fillojë zyrtarisht, vera vjen fillon që në ditët e fundit të majit me temperatura ju tha të mbi 30, sepse ne aq e kemi komunikuar, por pritet që në ditët e para të muajit qershor ne të kemi 37 gradë Celsius. Një temperaturë kjo 37 gradë Celsius. Imagjinon çfarë do bëhet në korrik dhe gusht. Jo, ne ato do ta diskutojmë pak më vonë, në fakt çfarë do bëhet në korrik dhe gusht, por starton vera shumë egër me temperatura shumë të larta, me temperatura ku shumë shpejt dhe në zonat malore termometri maksimal ngjitet në 30 gradë Celsius dhe në fakt kur në zonat malore juglindore kryesisht kur mund të citojmë Pogradecin, nëse termometri shkon në Pogradec 30 apo 31 gradë Celsius, do të thotë që pjesa tjetër e territorit është e gjitha mbi 35 dhe këto janë kushtet tipike të valve të nxehtësisë. Dhe në fakt starton kaq egër vera në jo vetëm në Shqipëri, por të paktën në Europën juglindore, pasi kemi një masë ajrore e cila na vjen jo si zakonisht nga veriu i Afrikës, ashtu si kundër janë shoqëruar shumica e valve të nxehtit që prekin jugun e Europës, përfshirë dhe Ballkanin. Këtë herë na vjen nga Subsaharaja, shumë poshtë në Afrikë, që do thotë është një val mjaft, është një masë ajrore mjaft e nxehtë, mjaft e thatë, e cila na vjen nga Mesdheu Lindor, prej Greqisë, Turqisë dhe pjesë më të madhe të Europës juglindore dhe Ballkanin dhe jo pjesën tjetër të kontinentit. Shumë pak nga dishullin iberik, por është një masë tjetër që i vjen nga Afrika e Veriut. Ne do të prekemi nga një valë e nxehtë që vjen nga poshtë shkretirave të Saharas, që do thotë është shumë e nxehtë. Termometri prandaj do shënojë dhe vlera kaq të larta në fillim të qershorit. Një normalitet andi do të ishte që maksimumi të ngjitej në 31 apo 32, edhe këto vlera 31-32 janë të paktën klimatikisht 4 gradë mbi normalitetin e një temperature maksimale gjatë një mesdite qershori, ne presim rreth 37 gradë Celsius. Qartë, pra...